Hoću malo farmice, veti kuhio, kjoš pjesa dyt. A ja gjitha që kichin. A gjitha. A si ju. E traqin në shkjo. E qil në dhejnë për shtive. Qil sa dhe të qil. Gjeni. E kulli. Dalle më shkjetë në më gjë, jo së paska. Qajse? Dalle? Quna një qil. Quna, gjetëm një qelës. E, o quna, gjetëm një. Mundemi të marim një pishtoh. Unë se di s'kam gjetë ala pishtoha. Një qifte, të leta qelë. A ti! Grandpa! Ha! Grandpa! Ti me muatë? Pishtohin e kamun!